ndonë se kanë kaluar 2 ditë nga bërja publike e përgjimeve tronditse që antimafia italiane ka bërë në një grupi shumë të gjerë mafios, e ku batakçit që drejtojnë në Shqipëri, bashkin dhe qeverinë shqiptare janë pjesë e aferave shumë të mëdha të rrezikshme, ka një heshtje të plot nga institucioni i SPAK. Të tërë shqiptarët janë shumë të tronditur pasi kanë kuptuar që çdo pronë e tyre, kryeqyteti i tyre, gjithçka mund të shitet lehtësisht nga qeveria në këmbim të 20% që ajo përfiton e fut në xhep. Miliarda euro vlerë e tokës, e truallit, e interesave të shqiptarëve mund të shiten sa hapen mbytysyt, boll të japin 20% qeverisë bashkisë, qeverisë Tiranës e bashkisë Erion Veliet. Shqiptarët tani kanë kuptuar më së miri se çdo gjë është në mëshirë të fatit dhe është në duart e në kthetrat e këtyre mafiosve grabitqar në krye qeverisë të bashkisë, të cilët nuk ndalin para asnjë afere. Përfundimisht Tirana është thjesht dhe vetëm një lavatrishe gjigante parave të pista, e cila po plaçkitet nga mëngjesi deri në darkë, duke rrëmbyer pronën, traditën dhe gjithçka, po zhbëhet një qytet gjigant, qytet i më i rëndësishëm i Shqipërisë, prej e interesave mafioze të qeverisë të lidhur me Ndrangheten dhe me organizma të tjera mafioze ndërkombëtare. SPAK është sot i thirrur në provë, në provën e ti më të vështirë dhe provën e ekzistencës ti, për të thënë nesër që kemi një institucion që mund të ndjek e të dënoj krimin qeveritar, korrupsionin niveli më të larta, apo kemi institucion të bërë njësh me ta e siguron alibin e tyre.